Tigër po kënon opera. Unë kum veç një herë më ka ndodhë dhe kum pas gitarën me çantë në krah, edhe ma ka bu një njeri, tha: "Qa e ki këtë snajper?" Ju e përmend shenjën e Deçanit, unë ju rastësisht nuk e përmenda fillim, se ju thash se e kam një pyetje tepër të mirë ashtu. Nuk është që nuk ka këngëtar në Deçan ose djem që bojnë muzikë, po më intereson me ditë a ka pas kësi komente qysh i Deçanit e me bu muzikë. Ka pas pyetje që është tigër. Po qaje, dhe zë s'mujta me thonë direkt. Tigër po kënon opera. Unë komente kështu në rrjete Po në sociale rrjete s'kum sociale pas, ose veç kështu. Veç një herë më ka ndodhë dhe kum pas gitarën me çantë në krah, edhe ma ka bu një njeri, tha: "Qa e ki këtë snajper?" Ka pas e kësi raste. E qysh reagove ti në atë rast, po më intereson me di çka i tha, i tha për të tregoj se çka është. Thash po, që ashtu është. Po maj me vete. Do me thonë, jo pavarësisht që ki postoni ti për shumë në rrjete sociale, tash jeni bajagi aktiv, shumë, ka shumë video t'juve në rrjete sociale, edhe po më duket çdo ditë e më shumë po dalin këngëtar prej Deçanit, nuk e di çka po ndodh atje. A ndoshta uji, a ndoshta ajri, çka keni ju diçka të mirë aty? A Deçani ka krejt mirat, ka edhe shumë talenta në Deçan. Ka talenta shumë në Deçan, edhe janë bo shumë, po të kallzoj kështu, shumë. Në fakultet veç unë i kom diku 10, 11 nxënësa që janë prej Deçanit. A keni në artist me cilin kishit dasht me bashkëpunu ashtu? Që ju kish përshtat, normal, që ju kish përshtat rrymës edhe muzikës që bani ju, ose prej Deçanit, ose, hajde, okej, prej Deçanit, po më intereson me ditë, se i keni do interesant ju aty. Lokomoni, kisha thonë që edhe është djalë shumë i mirë Loki, edhe është këngëtar shumë i mirë. Okej. Edhe tana ashtu. A të vetim edhe Flamurin, që po dhe Flamurin? Po vetë lirisht. Ja më ndroje, mos e për vetë Lokin. Jo, unë si muzikë ma e qetë që jam, unë tana edhe e kom qef shumë Alban Skenderaj. Po tashti me bu duet me të është pak ma. Për ata mos thoj kur nuk i dihet jetës, se çka mundet me të pru e ardhmja. Kështu që kur nuk i dihet nesër mas nesër qa bëhet, e ky Lokin e ka që aty nga të vishë shkojnë zakon derë, e. I del. Po du me dit një këngë për juve që u bo virale dhe që e kishit kënu që tash për neve pak. Edhe pse ju mungon gitara fatkeqësisht, na falni, na bëni halal që s'u kena lajmëru për me marr, po në pamundësi me gitare, kështu cilën do që kishit mujt me e knu për neve, kishim pas qef. Kënga që e kishim knu na tash i shkon i deur jam, është konga këtuse nashta, edhe për shikust ju kish pëlqy po besoj. Edhe pse Ramazan e i deur jam, po hajt pengojnë. I dehur jam, këmbët s'më mbajnë, po më mungon një dashuri. Tash për çdo nat pi raki edhe ver dikon që munon, po mu po më ngushlon, ti mundesh me më shpëtu, të lutem ndihmom, se jetën ma helmoj ky sharap, sharap, çdo got po të shoh përqafuar me të, si s'pate pak mëshirë, me mloni koma të mirë, kur gjithë aty t'i dhash, prej nga kjo pabesi, se puthjet haram i ke ba. Ku, shumë bukur po këneshi bashk. Do më thonë shumë mirë që kë këtë me kënu bashk. Tash të mundesh më kap ti, nuk po them që s'kënën mirë vetë, Jo, po jo, nuk e tepër thash shumë ashtu. mirë bashk po shkojshe. Se them ato unë për veti menoj se Flamuri Jo, kënën tepër nashta mirë. 100 herë ma mirë se unë. Jo, ekstrem mirë, tepër më pëlqen. Nuk e di më kara me pa videot që kanë dalë në rrjetet sociale, por nuk më pas kara mi uni tamam live, hala ma mirë se sa në rrjetet sociale. Shumë hala ma Shumë mirë. faleminderit. Edhe po besoj që kishit pas qef me dalë me knu dhe me pas edhe mbrëmje muzikore dhe kuna, a keni menu kështu në herë si pjesë? Po.